Rreze nga drita e ungjillit. Me autor Anastas Janullatos, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, antar nderi i Akademisë së Athinës. Duke nisur vitin e ri. Në atë kohë, barin të kthyen duke lavdëruar e duke himnuar Perëndin për të gjitha ato që dëgjuan e pan, si kundër ju tha atyre. Edhe kur u mbushën të tetë ditët për të rrethprer djalin, emri i tij u quajt Jesu, siç ishte quajtur prej ëngjëllit para se të zihej në bark. Edhe djali rritej e forcohej në frym, duke u mbushur me urtësi. Edhe hiri i Perëndis ishte mbi të. Edhe prindrit e tij shkonin çdo vit në Jerusalem për të kremten e Pashkës. Edhe kur u bë 12 vjeç, ata u ngjitën në Jerusalem sipas zakonit të së kremtes. Edhe si mbaruan ditët, në kthim të tyre, djali Jesu mbeti prapa në Jerusalem, edhe Josifi dhe ëma nuk e dinin, po duke pandehur se ai ishte me bashkudhëtarët, ecën një ditë udh, edhe e kërkonin në përfarefis e në për të njohurit. Edhe pasi nuk e gjetën, u kthyen në Jerusalem duke kërkuar atë. Edhe pas tri ditësh e gjetën në tempull duke ndenjur në mes të mësuesve e duke i dëgjuar ata e duke i pyetur ata. Edhe të gjitha ata që e dëgjonin mahniteshin për mençurinë dhe përgjigjet e tij. Edhe kur e pan atë u habitën. Edhe Eoma i tha: "O bir, ç'na bëre kështu? Ja, ytate dhe unë me ankth po të kërkonim." Edhe ai u tha atyre: "Pse më kërkonit? A nuk e dinit se unë duhet të jem në shtëpin e atit tim?" Po ata nuk e kuptuan fjalën që u tha atyre. Edhe zbriti bashkë me ta dhe erdi në Nazaret, edhe u bindej atyre. Edhe ëma i ruante gjithë këto fjalë në zemrën e saj. Edhe Jesu i përparonte në urtësi dhe në mosh dhe në hir për para Perëndis e njerëzve. Këto janë vargje të shkëputura nga ungjilli sipas Lukait, kreu 2 vargjet 20 deri 21 dhe 40 deri në 52, vargje të cilat lexohen në ditën e vitit të ri. 1 janar, rrethprerja e Krishtit. Me dëshirë lavdërimi. Pjesa nga ungjilli, e caktuar për t'u lexuar në liturgjinë e vitit të ri, nis me fjalë lavdërimi dhe gëzimi që lidhet nga njëra anë me të kremten e Krishtlindjes dhe nga ana tjetër me jetën tonë të përditshme. Na risjell në kujtesën ton barinjt, të cilët kthehen në punën e tyre pas një sër ngjarjesh të çuditshme që përjetuan kur dëgjuan dhe pan ëngjëjt, Grazhdin, Krishtin e sapo lindur. Në atë kohë, barinjt u kthyen duke lavdëruar dhe duke himnuar Perëndin për gjithë ato që dëgjuan e pan, sikundër u tha atyre. Ata u kthyen në punët e tyre të përditshme, duke ruajtur thellë brenda shpirtit himnin qiellor, përvojat që i tronditën kur takuan shpëtimtarin, të mbushur plot lavdërim, entuziazëm dhe shpresë për të ardhmen e botës për vetveten e tyre. Në këtë kohë,
le të kthehemi edhe ne në punët tona, në përpjekjen ton të përditshme. Rëndësi ka të rikthehemi tëri për të rirë shpirtërisht, me një qëndrim ndryshe nda jetës, me besim të Perëndia dhe dëshirë për ta lavdëruar, me një kuptim të ri të Krishtlindjes. Leti ruajmë gjërat e sigurta që dëgjuam apo pam, siç na u fol brenda ambientit të jetës liturgjike të kishës sonë, për praninë e shpëtimtarit në jetën njerëzore. Leti mbajmë përvojat dhe vendimet e shenjta që morëm kur ju afruam anëve të ndryshme të misterit të trupëzimit të fjalës. Është te i masë e rëndësishme të ecim në ngjarjet që na rezervon viti i ri me një dëshirë të tillë optimiste dhe të gëzuar që mbështetet në ngjarjen e Krishtlindjes. Kuptimi i ardhjes së Emanuelit, që do të thotë Perëndia me ne, në botë, i pranisë së tij në ecurinë tonë personale, shpërbën agoninë e vetmisë, transformon jetën e përditshme, e mbështet me shpresën e ardhjes së tij përfundimtare në histori dhe në botë. Një frymë e tillë lavdëruese krijon atmosferë paqeje dhe gëzimi që transmetohet edhe në ambientin tonë si një rrezatim bamirës. Ajo e bën më të qëndrueshme paqen dhe ngazëllimin e Krishtlindjes në përditshmërinë e vitit të ri. Me besnikëri ndaj traditës fetare. Pas ngjarjeve mahnitëse të lindjes, jeta e Jesuit të vogël zhvillohet brenda thjeshtësisë, në gjurmët që përcaktoi tradita fetare për çdo judetës apo lindur. Kur u mbushën 8 ditë, Josifi dhe Maria e çuan foshnjën në tempull që të bëhej rreth prerja, siç e përcaktonte ligji Mojsiut dhe për t'i vënë emrin. Në këtë pikë ndërpritet vazhdimësia në leximin e Ungjillit. Por nga sa lexojmë në tekstin e Ungjillor Lukait, Kreu 2 vargjet 22 deri në 39, mësojmë se për Jesuin e vogël u bën 3 ceremoni fetare judaike bazike të parashikuara në ligjin e Mojsiut: rrethprerja, çlirimi i të paralindurit, pastrimi pas lindjes. Këto ceremoni tradicionale vullosën jetën e thjesht të Jesuit foshnjë. Nëna e tij dhe mbrojtësi i tij, Josifi, ruajtën me saktësi të madhe traditën fetare të popullit të tyre. Këto ceremoni e kanë piknisjen në bindjen se një fëmijë është dhuratë e Perëndisë, është diçka që i takon atij. Veçanërisht, rreth prerja vuloste dhe shënonte pasardhësit e Abrahamit, popullin e zgjedhur, duke e veçuar nga kombet e tjera. Format që përcakton ligji i Perëndisë fshehin brenda tyre një simbolizëm të rëndësishëm, një kuptim më të thellë. Tradita fetare përmban një thesar mistik dhe detyrimi i çdo familjeje është që ta ruaj me thjeshtësinë dhe besnikërinë e së tërë shenjtës dhe të Josifit. Në mënyrë të veçantë, shumë forma të jetës ortodokse të krishterë që u trashëguan nga populli ynë ndër shekuj, ruajnë brenda tyre pasurit të jashtëzakonshme që nuk duan humbur mes ritmit nervoz të qytetërimit të sotëm. Qenia jon shpirtërore rrezikon të varfërohet nga neglizhimi i ceremonive fetare, i ritmit liturgjik. Duhet vigjilencë dhe besnikëri ndaj traditës për të ruajtur fizionomin ortodokse dhe ndjeshmërinë e popullit ton që kërcënohet të ndryshohet nga forma kozmopolite, jo personale e botës në epokën tonë. Ripërtëritje në shpirtin e shenjtë.
por ka edhe një tjetër anë të monedhës. Në historinë e brezit të parë të krishterë, tradita hebraike e rrethprerjes, që nuk ishte më e domosdoshme për jetën e krishterë, u bë penges për ardhjen e paganëve në besimin e ri. Të krishterë judaizues fanatik konservator e ngritën si një penges të pakapërcyeshme ndaj veprës hierapostolike të apostull Pavlit. Kisha e krishterë rrezikonte të mbyllej brenda zakoneve judaike. Atëherë apostulli i kombeve bëri një kritik të ashpër kundër rrethprerjes së detyrueshme të atyre që nuk ishin hebrejnë. Përfundimisht, kisha vendosi se në Krishtin Jesu, as rrethprerja nuk ka ndonjë fuqi, as pa rrethprerja, po besimi që bëhet me anë dashurie. Si thotë edhe apostull Pavli në letrën e tij drejtuar Galatianëve kreu 5 vargu 6. Kështu, tradita hebraike e rrethprerjes u mënjanua dhe u theksua rrethprerja e re në shpirtin e shenjtë. Për të krishterët, vendin e saj e zuri pagëzimi, në të cilin u trupëzuam të gjithë simbolizmat e rrethprerjes judaike. Me anë të këtij misteri, ata që pagëzohen marrin faljen, hirin hyjnor, birësimin e Perëndis dhe bëhen vëllezër të Krishtit, bi të Atit qiellor. Tani nuk pritet më një pjesë e trupit, por me bisturin e mprehtë të besës zhduken pasionet, mëkati. Traditat e përkohshme fetare që e pengojnë veprën hierapostolike për parimin në jetën me Krishtin, nga njëherë duhen të mënjanohen, sepse në vend që të fuqizojnë jetën e krishter, mbartin rrezikun ta kufizojnë, ta vënë në gjumë, madje edhe ta bëjnë të vdes. Por është më se e kuptueshme që zëvendësimi i tyre dhe marrja e formave të reja nuk është kompetencë e gjithsecilit. Kisha, e udhëhequr prej shpirtit të shenjtë, si organizëm i gjallë, ka të drejtë të menjanoj çdo gjë që e gjykon të kapërcyer, të transformoj, të ripërtëri institucione, forma dhe tipiko. Duke pasur si qëllim të vetëm në këtë akt, formimin e shenjtorve, ndërtimin e trupit të Krishtit, vendosjen e mbretërisë së Perëndis në shpirtrat e besimtarve në jetën e botës. Kisha e ikonizon pareshtur këtë mbretëri perëndie, duke jetuar në përditshmërinë e jetës me lavdërim dhe himnin për sa dëgjoi dhe pa në lidhje me ardhjen e parë të Krishtit në tokë. Gjithashtu, duke pritur në mënyrë lavdëruese ardhjen e tij përfundimtare, praninë e tij përfundimtare drejt së cilës çdo vit i ri na ofron akoma më shumë. Dëgjuat mesazhe diakronike duke nisur vitin e ri, 1 janar, rrethprerja e Krishtit, shkëputur nga libri Rreze nga drita e ungjillit, me autor Anastas Janullatos, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, antar nderi i Akademisë së Athinës.